Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate dhe të gjithë ju që jeni në kërkim të një investimi të sigurt në biznes. Ja tek vjen sot për ju një mundësi fantastike për ta bërë tuaj nëpërmjet qeras. Një mundësi e cila ka një gjerësi 5 metro dhe një gjatësi 8 metro. Gjithsej shkon tek 40 metro katror njësi biznesi. Buzë një prej rrugëve kryesore ku biznesi gëlon. Le ta shohim atë dhe nga brenda se çfarë na ofron ajo. Më ndiqni, ju lutem. Janë këto 40 metra katror shtrirje të kësaj njësie biznesi, të cilat do t'ju ofrojnë një mundësi fantastike në zhvillimin e biznesit tuaj, sepse ato ndodhen buzë rrugës, përpara tyre ndodhet dhe vendi parkimit. Por nuk është vetëm kjo hapësira. Gjithashtu, në këtë hapësirë ndodhet edhe një mundësi fantastike magazinimi, e cila është mbi kokat tona. Atje ju do të mund të magazinoni mallin, tek i cili do të keni nevojë ta përdorni në momente të caktuara, pa qenë nevoja të largoheni apo të keni një vend dytësor për ta magazinuar atë. Ja pra, të dashur miq, kjo njësi vjen për ju me qera me një çmim fantastik, ata të 300.000 lek të vjetra në muaj, të cilat sigurisht do të mund të jenë të negociueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj. Por për informacione të mëtejshme apo për një vizitë në pronë, ju mund të na telefononi në numrin tonë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër të telefonit 069 78 96 222. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i beson. Tek ne, më shpejt, më saktë, më sigurt. Ju mirëpresim!